që presidenti nuk e bënë e bënë kuvendi. Këj duke të shparimi të gjithë ligjit organik për institucionin e presidentit të hartuar nga majuranca, Kreu të shtetit i vendosë të tyrimi të bashkëpunojnë ngusht me të gjithë partit, kërësish me atë që qeverist. Kjo e fundit është ajo që vendos datën e zjedjeve, si pas asaj që parashikone një 17 nëse nuk gjendet konsensusi pas konsultimeve me partit. Nëse data nuk caktohet brënda afateve apo procedurave nga kreju shtetit, atëher, atë e vendos kuvendi. Presidenti Republikës sakton datën e zgjedhjeve pas konsultimit me kryetarët ose përfajsuesit e autorizuar të partive parlamentare. Data zgjedhjeve përcaktohet nga Presidenti Republikës mbështetur në konsensusin e partive pjesë marse në konsult. Në rast se mungon konsensusi, atëherë Presidenti Republikës sakton datën e zgjedhjeve si pas propozimit të partis apo partive që mbajnë numrin më të math të mandateve parlamentare edhe nëse vendoset që të shtuen zjedjet, si që lërmeta propozojnë në 2019 duhet me erët parasysh data që donë mazhoranca. Konsulta kryen për gjdoj mrim në institucione që bëm presidenti. Nëse përfajsuesit e partive nuk japin dhe kurcin dhe kalojnë a fatet, atër drita e mrimit i kalon parlamentit. Ky i fundit mund të kryi dhe e ceremonit e betimit të antarve të gjukatave apo drejtuesve të institucioneve nëse presidenti nuk e zhvillon atë brënda 10 ditve, si që ndodhi me rastin e arta vorpsit në gjukatën kushtetuese. Në rast të ceremonia e betimit nuk organizohet nga presidenti Republikës dheri në përfundim të afatit, si pas pikës 4 të këti neni, atëherë betimi kryet për para kuvendit, për të gjithë funksionaret apo gjyçtaret që zgjithen apo miratohen për i ti, kurse për të tjerët për para organit për pozues. Afatet vendosen për emrimin e ministrave, problematike hasur me Sander Leshaj dhe Gencakaj, brëndër shtatitve duhet të dalë dekreti në të kundërt në sërgjish në loj kuvendi. Në rrasë se presidenti Republikës nuk nëgjerë dekretin për emërimin e ministri të propozuar nga kreministri, brenda 7 ditëve nga marja propozimit, atëherë kreministri ja paracet propozimin kuvendit për miratim, pavarësisht nga mungesaj dekretit për emërim. Ministri miratuar si pas kësaj pike, bëndbetimin drejt për drejt në kuvend, pavarësisht nga mungesaj dekretit për emërim. Refuzimi për të shtruar kompetenca kushtetuese për bënë arsye për shkarkim, ndërsa shpërndarën e parlamentit, presidenti mund të bëj vetëm në rastet kur nuk arin të miratohet për dy raunde kërë e ministri e mëruar. Ashtu si falje e të dënuarve ishte regulluar më herët me ligjë që të bëj me propozim të ministri të drecis dhe një është të cive bëhet me propozim të ministrit të brëndshëm. Konsultime presidenca duhet të bëj dhe për dhënjën e dekoratave dhe tituive të nderit me institucionet që kanë informacion bëj përfituesin e tyre.